Tak, wysalam. Pójdź, ja pan. Ładno. Muslimony czapy tam kurat żadne kon. No i to, a Jerusalem tutaj też. Czapy tymi kochani. Muslimony kurę frat na iftar dynia besimtar on dynia to afer fiton një shpërblim jashtë zakonisht të madh fiton shpërblimin e agjerimit të ati besimtar a sa është numri atyre shpërblimeve nuk dihet sa Allahu zhjel ka thonën në hadithin kutsi agjerimi është për mu dhe unë e shpërblim agjerimin s'ka lon numra do më kur ti e ndërën një besimtar një agjerues e thret në iftar fiton shpërblimin e agjerimit ti cili shpërblim është pa numër vetëm si ki thonë bëjrëm vlata una hajde ha miftar bashk dhe vetëm për këtë gjest me një sofer modest me një ushqim modest fiton shpërblime pa hesa andër shumë e rëndësi me rujt një jetin qëllimin pse i thrasim njerëzit një iftar mës të bëjmë këtë pun vetëm si një tradit vetëm si një zakon por se të bëjmë me njerët që të fitëm shpërblimin e agjeruesve që i thrasim në iftar edhe shpërblimin e nderimit dhe respektimit që e bëjmë ndaj musafirit. Sa jo është edhe agjërues, është edhe musafir, që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush ka besuar në Allahun dhe ditën e gjykimit le ta respekton dhe nderon musafirin. Dhe unë gjithnjë inkurajoj dhe tham, mundoni që së pari në iftarët tuaja të jepni përparësi familjarëve, sa ata gjithnjë kanë përparësi. Dhe këtu kam një kritikë të për disa vëllezër tonë që i thrasin shok, i thrasin koleg, i thrasin gjematin e gjamis, ama familjarët e vetë nuk i thrasin në iftar. Kjo nuk është në regullë, sepse përparësi në iftarët tona me i thirë, kanë familjarët e tonë, pas të kështu më rallë se cilë dhe të të si pas meritës dhe pozitës që i ka. Andaj mos më guroni, bëni iftare sa më tepër, bëni iftar mledhime sa më të mdhaje në shtëpi tuaja, shfrizoni shtëpi tuaja që shpërblimit të mbetet bashorteve tuaja, të bereqetit mbetet në shtëpi tuaja, që të shpërblimit mos mbetet i restoranit e bereqetit mos mbetet në restoran. Mundoni që gjitha këto mirësi dhe begati t'i lini në për shtëpi tuaja, sepse ka bereqet një shtëpi në të sën shtëpi shtrohet iftari dhe ka shpërblim për atë bashort edhe bashort që mundon me përgatit së bashku iftaren dhe së bashku të e fitojnë shpërblimin dhe këtu besoj që më kuptuat së është mirë që bashkëshorti ku thret misafir edhe të ndimon bashkëshorti së vetë në përgatit e iftaret dhe kjo aspak nuk është tërp dhe aspak nuk është të keqe madje është nga bujaria e gjëruesit dhe nga burnia e burit të mirë që gruseve të kur t'i sjedhe misafir në shtëpinë e ti, që t'i ndihmon rasa e ka nevoj për ndihimin e ti, Zotiu bekov, Zotiu dhashtë mira, dhe Zotiu apranov gjithë dhe agjerime. A dhe shumë e përshë. Amin, Zotiu.